Prokura e firmosur për avokatin zbulon vendodhjen e fundit të ish prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla. Shteti ku ai është srëhuar nuk është Gjermania, ku transferoi familjen 2 vite më parë, por Turqia. Më datë 28 maj, përpara noterit publik në shtetin turk në pranitë të përkthyeses, ish zyrtari i lartë ka firmosur dokumentin përmes të cilit i jep të drejta të plota avokatit ta përfaqësojë në procesin që po zhvillohet ndaj tij në kolegjin e posaçëm të apelimit. Prokura është noterizuar një ditë më vonë nga Ministria e Jashtme. Për trupën gjykuese, dokumenti u konsideruaj rregullt. Trupi gjykues konstaton se vullneti të përfaqësuarit zotit Adriatic Lalla për të përfaqësuar në këtë gjykim nga avokati Sokol Azizaj është deklaruar në datën 28/5/2018 përpara një noteri publik në shtetin turk në prani të një përkthyese e cila ka asistuar në përkthimin e tekstit të prokurës në të cilën zoti Adriatic Lalla ka vënë nën shkrimin e tij. Prokura është pajisur në datën 29/5/2018 edhe me vul apostile sipas Konventës të Hagës të 5 tetorit 1961. Në këto kushte, trupi gjykues arriti në konkluzionin se avokati Sokol Azizaj i ka tagrat e përfaqësimit për të vazhduar përfaqësimin e subjektit të rivlerësimit Adriatic Lalla edhe në mungesë të tij në këtë seancë gjyqësore. Kolegji i posaçëm i apelimit u vënë në lëvizje nga komisioneri publik. Ky i fundit kundërshton vendimin e komisionit të pavarur të kualifikimit për ndërprerjen e procesit të vettingut për ish kryeprokurorin pas heqjes dorë nga ana e tij nga e drejta për t'u emëruar gjykatës në apel. Komisioneri Florian Ballhysa tha se ndaj Lallës duhet të vijojë procesi i rivlerësimit kalimtar, pasi ai gëzon ende statusin e magjistratit. Sipas tij, dorëheqja e paraqitur tek Presidenti i Republikës nuk ka vlerë ligjore, pasi Adriatic Lalla duhet ta dërgonte kërkesën për dorëheqje në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Në mungesë të këtyre institucioneve, duhet i drejtohej Këshillit të Lartë të Drejtësisë, i cili në mbledhjen më të afërt duhet të merrte vendim për mbarimin e statusit të magjistratit. Komisioneri deklaroi se gjithashtu mbarimi i statusit të prokurorit duhet të firmosej nga prokuroria e përgjithshme përkohshme Arta Marku dhe të dekretohej nga Presidenti i Republikës. Avokati Hazizaj këmbulli se e drejta për të dorëhequr nga një funksion i caktuar është e parashikuar në kushtetut dhe s'mund të kufizohet në asnjë mënyrë. Në kundërpërgjigje të argumentave të komisionerit, mbrojtësi ligjor paraqiti si prova dorëheqjen e Lallës nga detyra e prokurorit në vitin 2008, kur u emërua në krye të ILDKP-is dhe urdhrin e kuvendit të dhjetorit 2017 për largimin nga detyra e prokurorit përgjithshëm. Të dyja këto dokumenta u pranuan si prova nga trupa gjykuese dhe seanca e radhës u shty me kërkesë të avokatit në datën 6 qershor, ku pritet të mësohet përfundimisht nëse Adriatic Lalla i shpëton ose jo sitës së vettingut.